Në Shkup, nesër do të mbahet protesta masive për rrëzimin e qeverisë aktuale të udhëhequr nga kryeministri Nikola Gruevski nga ana e LSD-mës opozitare. Opozita maqedonase është e mobilizuar fuqishëm për këtë protestë dhe në çdo qytet të Maqedonisë sot janë shpërndar fletushka për protestën e nesërme. Fletushka me përmbajtje propaganduese për nesër u shpërndan edhe në Gostivar. Qytetarët shqiptar të Gostivarit janë ende të ndarë rreth asaj nëse duhet apo nuk duhet të përkrahet protesta e nesërme. Të parë thonë se kjo protest nuk ju ndihmon shqiptarëve, prandaj s'ka vend për shqiptarët nesër në protestën e opozites. Ndryshe nga të parët, disa qytetarë tjerë janë të gatshëm dhe thonë se do të jenë pjesë e protestës. Disa nga ata parashtanë se LSD-mës në Gostivar edhe janë fotografuar me gishtin lart, ku shkruhet slogani i opozites, e vërteta për Maqedoninë. Ata kanë përshëndetur këtë nismë dhe kanë ftuar gjithë secilin që të jetë pjesë e protestës së nesërme. Nga ana tjetër, Gruevski një ditë pas protestës së opozitës për 18 maj, po mobilizon mbështesit e tij për kundër demonstrata ndaj opozitës.